Në këtë gjendje ishte rruga fshatit Trëshan në njësinë administrative të Blinishtit në Lezhë. Lëvizja këmbësorëve dhe automjeteve ishte mjaft e vështirë për shkak të gropave që në kohë meshi mbuloheshin nga ujë. Pas shumë vitesh pritje, problematika ka nisur të marrë zgjidhje. Me financim të bashkisë Lezhë po vjen puna për zërimin, rehabilitimin dhe asfaltimin e segmentit rrugor që kalon përmes fshatit me gjatësi 12.8 km. Ky investim është pritur mjaft mirë nga banorët e zonës, të cilët thonë se mungesa rrugës ju kishte vështirësuar jetesën. Kja rrugë ka kanë shumë problem, se ka kanë rrugë shumë ngushtë, është një është gjanu shumë të për shkëllqyshme. Vështirësia ishte ka kanë ngushtë, me zërë kaloshin makinat, kësë edhe gropat. Ka shumë një më të uknashë, për parë rrugë ma mirë, ma kalushme. Ka shumë vite që e kërkoj ma në fondë për realizohet, ta shumë po zhvillohet në vejën e fshati, normal që. Gjatë mirë ka gjithmonë në rrugë, asfalti, se edhe njerëzit nuk largohen në mesin këtu. Kështu kishë malë me arrufë gjatë, por atë dëshim në hikë se bardhë. Kena pa fut lekë për i gjepit, kena hel i herë qakull, edhe asë i herë tjetër sa vu dorëm këto. Tash, shpresojmë me falemnerës për i pjerën nëtë, normal dhe ashtë vetëm mira ka, i rritë vlerën në fshatit, i rritë vlerën në pronës. Kryeplaku i fshatit Trëshan, Zef Tuku, shprehet se rruga për realizohet me të gjitha standardet dhe se është gjetur mirëkuptimi me banorët për zërimin e saj. Ashtë një rrugë e shumë pritur nga banorët e fshatit Trëshan, por erdi momenti për të realizu nga i nërumi Pierin Nëreu, kryetari i bashkisë dhe duke mos harru kryeministin e Shqipërisë Edi Ramën. Kjo rrugë u shërben 1875 banorëve të fshatit Trëshan. Është një rrugë me parametrat bashkohor. Gjerësia e rrugës është 4 metra asfalt. Hapësira brezi budë është 7 metra. Është një gjerësi e mjaftueshme duke pasur se këtu është fshat edhe bujqësor, blektoral. Kemë menduar për të lënë edhe nga një qezme publike për barinjtë, për turistët që vizitojnë fshatin. Dhe njëkohësisht kemi menu si fshatar të gjitha tokat që janë me ligj 8501 që mos të kërkojnë shpërndësim nga shteti, por t'i adhurojnë komunitetit, një shërbim të komunitetit. Ky segment rrugor ju shërben qindra banorëve të fshatit Trëshan dhe rehabilitimi i tij pritet të jap zhvillim të mëtejshëm dhe sektorit të buqësisë.